Një ditë pas bërjes publike të listave të kandidatëve për zgjedhjet e 25 prillit, ambasadori amerikan Yuri Kim zhvilloi disa takime në qytetin e Elbasanit pa praninë e medias. I pari që Kim priti në takim kok më kok, ishte drejtuesi politik i Partisë Socialiste në Elbasan Tauland Balla, takimi i cili zgjati të paktën 30 minuta. Pas daljes nga takimi me zyrtaren e lartë, numri 2 socialistëve nuk pranoi të komentojë. Por ajo që vore ishte sa i shmangu një takim të mundshëm me kundërshtarin e tij Gazmend Bardhi, i cili ishte i dyti që u pritë nga zyrtarja e lartë amerikane. Edhe takimi me drejtuesin politik të PD-s Gazmend Bardhi nuk zgjati më shumë se i me Ballën. Interesi të medias mbi takimin, Bardhi u përgjigj se nuk ishte asgjë për të thënë. E treta që pasoi takimet në Elbasan ishte kryetaria e LSI-s, njëkohësisht edhe kryesuese e kësaj force politike në Elbasan, Monika Kryemadhi, e cila nuk i shmangi batuta teksa pyetje nga media mbi qëllimin e takimit. Është takim. Unë po të shoh për takim bëjan Tiranë në zyrë. Po pse pyetesh Elbasani? Po ka nevojë të relaksohet ambasadorja me kryesministrin. Takimi mes dy zonjave Kim dhe Kryemadhi zgjati më shumë se sa paraardhësit e saj. Në ndryshim nga ta, Kryemadhi zbuloi detaje nga takimi me ambasadorën e SBA, Yuri Kim. Konkretisht për ambasadorët, diskutuam për situatën e fushatës elektorale në qytetin e Elbasanit dhe në gjithë qarkun e Elbasanit, ku ajo që ne diskutojmë dhe që është shumë e rëndësishme, ka rëndësi që të krijojmë shanset dhe mundësi të gjithëve të votojnë, të mos ushtrohet presion institucioneve shtetërore duke filluar me ndihmën ekonomike, me konfliktin e interesit që ka prokurori Elbasanit sot, ku vllajnë e tij ka të tretin në listën e Partisë Socialiste, për të vazhduar mëtej me krijimin e mundësive që të kenë sa më shumë gra dhe vajza që të jenë pjesë e të gjithë asaj që është domosdoshme përfaqësues, mos harojmë që Elbasani është qyteti më elitar, edhe më shumë se Tirana, për sa i përket intelektualëve, forcës gruas, forcës vajzave, forcës rinisë. Dhe tjetra, ajo që është e rëndësishme, dhe që dua t'ju theksoj të gjithëve bashkarisht, mendoj që lista fituese e Lëvizjes Socialiste për Integrim jepi shans të jashtëzakonshëm të rinjve dhe të rejave, jepi shans të jashtëzakonshëm grave dhe vajzave për të qenë ato që do të vendosin për të ardhmen e Shqipërisë, skadenca e Biramës. Sa do të marrë në sinin Elbasan? 3.5 jemi tani, po luftem për 4, ti me listën që... Po e në projeksone si që ka e Dirama, ti e dhe e 9? Jo, e Dirama e ka Taulantin, ka të ftetin, kështu që mos kini me rak. E fundit që pritje në takim ambasadori e SBA-s ishte Rudina Hajdari, në ndryshim nga paraardhësit e saj në takim Hajdari erdhi më herët, shka detyroi stafin ambasadorës të shtynë të takimin, ndërkohë takimi me Kim dhe Hajdari u zhvillua gjatë konsumimit të drekës.